Finalizohet këtë të premte java europiane me një aktivitet organizuar nga Bashkia e Pogradecit dhe Zyra e Njësisë për Koordinimin Europian dhe Ndikimin e huaj në bashkëpunim me Këshillin Rinor Pogradec, Zyrën Vendore Arsimore, Nehemia Gateway, Qendrën Multifunksionale dhe Tricolor. Prezent në aktivitet ishin të rinjtë të qytetit, personeli bashkisë dhe qytetar. Gjatë ceremonisë u zhvillua marshi flamujve dhe dhurimi tyret e nënkryetarja e bashkisë Tela Gusho. Ngritja ceremoniale e flamurit shqiptar dhe atit të bashkimit europian përcolli emocion dhe krenari të të pranishmit. Dita e 9 majit është dita kur odhi hapi i parë për krijimin e saj që sot quhet bashkimi europian, i cili sot numëron plot 27 shtete. Flamurit e të cilve do i ngrejmë sot në këtë shesh për të dhënë mesajën e paqes dhe solidariteti me shteteve të Evropës. Pra, Pogradeci, Bashkia Pogradec, në këtë kuadër organizon një aktivitet të tillë, të cilët nuk mund t'jemi pas gjatë gjithë bashkive të Evropës. Ta gëzojmë këtë ditë, gjithmonë me paqe, mirë kuptim dhe solidaritet. Të gjithë pranishmit në fund të aktivitetit, vizituan panajen e librit me autor europian.